NATO konfirmoj zyrtarisht për njës 24 se baza erore taktike e saj në Kuqov do tjetë krejtësisht operacionale brenda muajt mars 2024. Zyrtari NATO, Paul Noelke, u përgjigjë duke thënë se baza erore taktike do të mbyllë punimet në muaj një janar për t'ju transferuar më pas Ministrisë mbrojtjes shqiptare, por ende mbeten disa detaje nga punimet për t'i inauguruar hapjene saj. Agencia i Natos për mbështetjen dhe prokurimet është ajo që menagjon zbatimin e punimeve për Shqipërin. Kjo agenci ka konfirmuar ndërko se punimet në bazën e erore taktike të Kuqovës janë drejt përfundimit, por kanë betur vetëm disa detaje për të mbyllur dhe në fund të muajt janar. Më pas gjithë infrastruktura do të i transferohet Ministrisë në brojtjes shqiptare, sapo të përfundoj dhe të pranohet certifikimi përfundimtar dhe vënja në punë. Baza aerore taktike do të shërbej edhe për misionet operacionale të Aliancës në rajon për të dislokuar me shpejtësi. Noel ke thot për njësën 24 se pasi të bëhet të operacionale, kjo bazë do të ndihmoj operacionet aerore të Natos në Europë. Pas përfundimit, baza aerore do të luaj një rol të rëndësishën për të ndihmuar operacionet aerore të Natos, si qështë ruajtja e apsires aerore nga Greqia dhe Italia. Baza do të shërbej për të mbështetur misionet e forcave të paralajmërimit të hershëm dhe kontrollit ajror të NATO-s mbi territorin shqiptar. Investimi në bazën ajrore taktike të NATO-s arrin vlerën e rreth 45.8 milionë eurove dhe konsiston në rindërtimin e pistës dhe kullës së kontrollit, në ndërtimin e depove të armatimit, ato të karburantit, stacioneve të armatimit, parkingut avionve, stacionit kundër avarive dhe zjareve. Ministria e mbrojtjes kishte deklaruar se punimet në bazën aerore të kutsovës do të përfundoni në vjeshtën e vitit 2023, por mesa sa duke ta fatet nuk janë respektuar si pas para shikimit.